Përshëndetje teleshikues të Tribuna Channel, sot intervistë ekskluzive do të realizojmë me shefin e grupit parlamentar të LEA-s, zotëri Abdullah Hutin. Mirëserë dhe zotëri Huti në intervistën tonë për të realizuar së bashku. Faleminderit për mundësinë. Fillimisht pyetja e parë që na intereson neve është të dim që në rast se PAN do të propozoj zotëri Veselin për krye parlamentar. Dhe në anën tjetër edhe Ramush Haradinën për kryeministë dhe arrin ti bëjmë votat e mjaftueshme, që në 61 vota për të arritur edhe të formohet edhe kuvendi, po edhe qeveria, e ju në çfarë forme do të veproni në rast se do të thotë e merr dritë një shilje që të zgjedhë zoti Veseli për krye parlamentar? Po tash ajo është më së qartë nëse mund të zgjedhë kryetari i kuvendit me 61 vota, nëse i kanë këto vota koalicioni i PDK-s, nëse arrin të zgjedhin pra edhe kryeministrin, atëherë sigurisht ne do të sillemi në përputhje me kushtetutën, duke qenë një opozitë shumë e fuqishme, por konstruktive në të njëjtin kohë, në interes të forcimit të institucioneve të vendit, duke kontrollu punën e qeverisë, por me ato që kemi parë, në tri seanca që janë bajtur deri më tani, kem pa që realisht ata nuk i kanë mundësi që nuk i kanë shumicën e nevojshme për konstituu kuvendin dhe për zgjedhur qeverinë. Nuk e kishin shumicën e nevojshme as për të shtyj seancën për 2 orë, se le më për zgjedhur kryetarin e kuvendit. Besoj që më tani është e qartë për gjithë spektrin politik dhe për qytetarët e vendit se në çfarë situatë gjendet e vendi dhe procesi i krijimit të institucioneve. Unë pres nga PDK që të bëhet e përgjithshme, ka shi kësaj situatë të vijë në kuvend dhe të deklarohet që nuk e ka shumicën e nevojshme për të themeluar institucionet e vendit dhe të hapet rruga për zgjedhur kryetarin e kuvendit edhe qeverinë. Si e cilësoni veprimin e deputetes të suaj, vajzës të ndjerit i liderit i Ibrahim Rugova, e cila votoj për shtyrje në seancës dhe votat ishin në baraz 60-60, si e cilësoni veprimin e saj për deri sa është pjesë e juaja, a ishte veprimi drejt i saj? Ajo e ka deklaruar dhe vetë që vota e saj për krijimin e institucioneve të vendit dhe jetë në përputhje me qëndrimet e lidhjes demokratike. Unë besoj që kështu do të ndodhë dhe ju do shihni në seancat e ardhshme, në datën në seancën e parë, me 3 gusht kur është mbaj seanca e parë, ajo ka votuar pro kërkesës PDK-s për shtyrë seancën për 2 orë, po që nuk ka mjaftu që seanca të shtyhet. Unë pres, ashtu si ka vepruar të nesëm kur është paraqitur prapë në seancë, që ajo të respektojë dhe do të respektojë. Kështu ka deklaruar edhe vetë qëndrimin e lidhjes demokratike karshi këtyre proceseve. Në rast se do të votoj PAN-in, cili do të jetë veprimi i lidhjes demokratike të Kosovës? Nuk do të votoj PAN-in dhe unë nuk tentoj të përgjigjem me situata hipotetike që nuk ka ndodhur dhe asë nuk do të ndodhur. Unë për të regoj që ajo ka deklaruar dhe vetë, dhe unë presë nga ajo dhe nga gjithë tjerë, nuk kam asin dyshim, që gjithë 29 deputet që janë në koalicionin e LDK-s do të respektojnë qëndrimit që ka LDK dhe koalicioni bashkë me AKR dhe Alternativë. E kemi pas një situatë në vitin 2014, kur formu bloku Vllan dhe një farforme PDK-ja nuk ishte partner për të bashkëqeverisur, dhe me tutje e pomë që faktorin ndërkombëtar luajtin një rol të rëndësishëm që të bëhet një koalicion mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe PDK-s. Në rast se vjen deri tek një situatë presionit ndërkombëtar të ambasadave tuaja që ju të bashkëqeverisni edhe për një mandat me koalicionin PAN, a do të pranoni ju si Lidhja Demokratike e Kosovës normalisht edhe me partnerët të koalicionit që i keni në zgjirin tuaj? Ne kemi bërë pozicionin tonë të qartë që nuk pranojmë të hymë në asë një loj koalicioni bashkëqeverisje me partinë demokratike, pasi e kemi pasë si qeveri dhe si bashkëpunohet me këta subjekt. Ne presim që PDK të jetë përgjithshme, ka shikë saj situate,
të vinë në kuvent, japin kandidatin e tyre, të respektojnë vendimin dhe votën e deputetëve të kuvendit Kosovës për kryetarin e kuvendit, të hapet rruga për themelimin e qeverisë dhe të respektojnë rezultatet e votimit lirë që ndodhin në kuvendin e Kosovës. Rruga tani më është e qartë për të ndjekur këtë proces. Dresa në 2014 ka qenë, ka pasur dilema, vendimet e gjykatës kushtetuese atëherë kanë qartësuar këtë, tash nuk ka nevojë të ndodhë asnjë vonesë në këtë drejtim, sepse është qartësuar kush ka drejt të propozojë. Ne jemi të vendosur si koalicion i lidhjes demokratike që të respektojmë vendimet e gjykatës kushtetuese, dhe besoj që nëse të gjithë jemi të përgjeshëm kështu si është lidhja demokratike dhe koalicioni jonë, institucionet e vendit mund të themelohen shumë shpejt. Do të dashur që të ishin themeluar atëherë më, por besoj që gjatë kësaj jave do lëvizje në drejtime pozitive. Në rast se kërkohet nga faktori ndërkombëtar që edhe për një mandat shkonit, a do të pranonit apo jo, apo qëndrimi është i prerë që... Prap ka, keni tendencë me bë pyetje hipotetike, unë prap nuk mund të përgjigjem ato, sepse nuk do të ndodhë. Po përsëri pozicionin tonë që e kemi, që nuk hymë në koalicion me partijin demokratikë, është vendim i strukturave të lidhjes demokratike, në kryesinë e LTK-s, në këshillin e përgjithshëm që kemë pasur para një kohë, ne kemi qartësuar këtë pozicion dhe këtë do ndjekim deri në fund. Rregull, atëherë nëse koalicioni PAN nuk do të arriti bëj numrat e mjaftueshëm edhe për krye parlamentar edhe për qeveri dhe do t'ju jepet e drejta juve që ta formoni qeverinë së bashku me lëvizjen vendvendosje, a do të lëshonit për pozicionin e kryeministrit? Shikoni, tash, kur të vim të ka i moment, e para që duhet bëhet, është dakordimi për programin qeverisës. Unë po e them shumë qartë që është vetëmja lidhja demokratike që mund t'i ofroj vendit një qeveri pro-evropiane. Me program qartë zhvillimit ekonomik, duke rujt miqësi me partnerët tanë ndërkombëtar, duke promovu fëqinësinë e mirë me shtetet fëqinje, duke i rujt të arriturat që i kemi drejt tash gjatë qeverisjes së kaluar dhe duke të regu perspektivë qartë se ka duhet të shkoj. Ky vend është vetëmja lidhja demokratike që mund të ofrojë një qeveri të tillë. Ne do të fillojmë konsultimet me të gjitha partitë politike duke përjashtuar PDK-n që të na bashkohen në këtë platformë qeverisë. Nëse arrim dakordim, atëherë ne do të fillojmë bisedat edhe për ekipin që do të realizoj këtë program qeverisë. Mendoni që do të arrini të harmonizoni, do të thonë, programin tuaj me lëvizjen vendvendosje duke marrë për bazë se ju keni, do të thonë, pozicion të djathtë ndërsa lëvizja vendvendosje ka pozicion të majtë. Sa do të arrijë të harmonizoj, do të thonë, programi juaj me programin e tyre? Mendoni se do të arrijë të harmonizoj? Vitet për të parë, këshilli jonë i ekspertëve i lidhjes demokratike e ka analizuar në detale programin e gjitha partive tjera politike përveç PDK-s. Dhe ne jemi të gatshëm që të fillojmë diskutimet konkrete për program qeverisës kur vim tek ajo pikë. Janë disa pika pak më fundamentale ku duhet të diskutojmë më gjerësisht, në cilat ne si lidhje demokratike nuk kemi fare fleksibilitet ta zonë tek programi qeverisës ekonomike, i zhvillimit ekonomik, sepse ju keni pa programet e partive tjera në veçanti i vetëvendosjes parashet rritje taksave, takse progresive, tek pjesa e sundimit të rendit dhe ligjet ku ne jemi strikt për pavarësi të gjyqësorit dhe të institucioneve që duhet të jenë të ndara, kemi qartë qasin që do të ndjekim kashi dialogët me Serbinë, perspektivën euroatlantike, dialogun e brendshëm me gjitha komunitetet, fëqinësinë e mirë. Këto janë parimet e programit cilat ne nuk jemi të gatshëm fare të diskutojmë ose të ndryshojmë. Ne presim që partitë tjera do në bashkohen në këto pika programore. Tani situata politike është paksa e ndelikuar dhe mund të vim deri te një situatë ku edhe ndelikuat edhe situata dhe ndoshta edhe mund shkojmë edhe drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, ku është paraparë se në rast se kalon afatet, atëherë mund të shkojmë edhe drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, po në prag i kemi edhe ato lokale.
Sa është e përgatitur lidhja demokratike e Kosovës edhe për zgjedhjet e jashtëzakonshme, po edhe për ato lokale, duke marrë për bazë edhe rezultatin i cili është tani evident. Për qartësim, situata nuk është e komplikuar. Situata është e qartë. Kuptim të veprimeve, procedurave që duhet të ndjeken nga subjekte të ndryshme politike, varësisht për rezultatet zgjedhore, për të themeluar institucionet e vendit. Dihet qartë kush ka drejtë të kandidojë, të ofrojë kandidatin për kryetar të kuvendit. Dihet qartë kujt i jepet mandati herën e parë, herën e dytë. Krejt çka ajo kërkohet për të zhbllokuar këtë situatë është që partitë politike që janë përfaqësuara në kuvendin e Kosovës të jenë përgjegjshme siç është e përgjegjshme lidhja demokratike dhe koalicioni i lidhjes demokratike. Nëse të gjithë jemi të përgjegjshëm, besoj që nuk do humbet fare kohë në procesin e krijimit të institucioneve. Nëse nuk arrim të krijojmë institucionet, atëherë do të jetë qartë kush është fajtori për këtë ngjecje që është kryeqytet, është Partia Demokratike e Kosovës, duke bloku situatën, duke mos ardhur në kuvend, duke mos dhënë kandidatin për kryetar të kuvendit. Kjo është situata. Nëse vim në situatë të tillë dhe krijohet një gjendje që e çon veten në zgjedhje të tjera, atë është për keqardh, por ne si parti politike ne kemi të gjitha opsionet e hapura. Ne jemi parti më vjetër në Kosovë, 27 vjet e shtrirë në gjithë Kosovën, kurdo që kërkohet për të organizuar zgjedhje të tjera, ne jemi të gatshëm të përballemi me atë sfidë. Në fakt ne jemi duke punuar tash për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Keni arritur të ndërtoni kapacitetet mjaftueshme për zgjedhjet lokale që tani do të mbahen në tetor? Jemi duke punuar intensivisht tash një kohë. Ne i qeverisim në 9 komuna. Në plot komunat tjera jemi favorit kryesor për të fituar zgjedhjet lokale. Jemi në proces të në një të identifikimit të kandidatëve që do i ofrojmë në për komuna për qytetarë, edhe në përgatitjet e platformave lokale. Ju dini, ne kemi një përvojë të pasur në këtë drejtim, sa që garojmë në zgjedhjet qendrore ose lokale, zakonisht garojmë me platformë, me program. Për secilin komunë do kemi platformë të veçantë, pra listë të projekteve dhe model të qeverisjes lokale që vetëm LDK mund të ofrojë. Ne do i ofrojmë qytetarëve kandidatët më të mirë të mundshëm nëpër komunat përkatëse, bashkë me listën e kandidatëve për asamble komunale, njerëz që janë provu, njerëz të ri që kanë ardhur rishtas në LDK, njerëz që qeverisin me durë të pastra, të provu para qytetarëve të vendit, jo njerëz anonim ose me të kaluar të dyshimt, jo njerëz që kanë probleme me ligjin, me gjitha, jo njerëz që kanë fyë dhe kanë sulmu institucionet e vendit, por do i ofrojmë qytetarëve kandidat, njerëz normal të denjë për të marrë pozita në qeverisjen lokale dhe për t'ju shërby qytetarëve të vendit në për komuna gjitha ndaj në për Kosovë në 4 vitet arë. Zotri Hoti, so, me qenë se jeni edhe ekspert i fushës e ekonomistë, një kësirë qenë edhe profesor në Universitetin Publik të Prishtinës, me intereson, so do t'i kushtoj bugjetit blokada institucionale në rast të vazhdojtë edhe me tutje, me qenë se dim se tani më kemi dalur nga zgjedhjet që 2 muaj dhe ende nuk janë formuar institucionet e vendit, so i kushtën kjo bugjetit? Unë një zgjedhjet e parakoshme që mbajtën me 11 qëshor, i kanë kushtu bugjetit shtetit rreth 6 milion euro. Që praktikisht është shpenzu komplet bugjetit zgjedhjeve lokale që është para pa për si vjetë, sepse në plan si vjetë kanë gjenë vetëm zgjedhjet lokale dhe rrjedhë i mishët planifiku bugjetit vetëm për zgjedhje lokale. Nuk ka mundësi të bëtë rishikim i bugjetit, pasi parlamenti nuk është funksional, dhe kjo sigurisht që do i kushtoj ekonomisë vendit, bugjetit shtetit, bukur shumë, duke qenë se nuk ka mundësi të ngritin rreth 86 milion euro që janë para pa të vinë nga agjencioni i privatizimit me ndryshimin e ligjit për AKP-n. Kemi humbur mundësinë që të përmbyllim në mënyrë të suksesshme programin në fondin monetar ndërkombëtar, dhe aty kemi humbur rreth 15 milion euro, transhin e fundit që është dashur ta marrim nga fondi monetar ndërkombëtar, duke qenë se programi është dashur të përmbyllet në ditë e para të muajit të ngusht, nëse do kishim pas qeveri dhe parlament të rregullt funksional.
Dhe është, janë rreth 75 milion euro që janë mjetet e Komisionit Europian përmes programeve, përmes fondeve IPA. Duke qenë se Parlamenti nuk është funksional, nuk mund të ratifikohet marrëveshja me Komisionin Europian dhe këto fonde për si vjet janë të humbra. Kjo është kostoja e drejt për drejt buxhetore për shkak të situatës që është kriju, për shkak të zgjedhjeve në një të parakoshme edhe stërzgjatjes së proceseve të krijimit të institucioneve të vendit. Po ajo që është edhe më e kushtueshme është efekti në ekonomi prej një gjendit e tillë, pasi që është natyrshme që bizneset në situata të tilla e kanë pak vështirë të bëjnë të realizojnë planet e tyre investuese ashtu si kanë planifikuar më herë. Prandaj është më së nevojshmi sa më parë të kemi institucionet në vend të kemi një qeveri stabile, pro-europiane, të qartë në programin e zhvillimit ekonomik, trendet e të ligjit dhe stabilitetin e përgjithshëm institucional në mënyrë që të krijohet ajo parashikueshmëria e nevojshme në krejtë shoqërinë kosovare, shoqëri edhe në ekonomi, në mënyrë që të kthehemi në proces normal. Është për këtë qartë që sa herë që në Kosovë ka 3 apo 4 herë që ndodhin zgjedhje parakoshme, të jashtëzakonshme, jo zgjedhje të rregullta. Që në farë mënyrë i prish pak ato parashikimet e mundshme të qytetarëve, të bizneseve, të investitorëve edhe të subjekteve të tjerë që e dëmton ekonominë dhe qytetarën e vendit. Zotëri Hoti, e kemi po që qeveria Mustafa, pjesët së cilës keni qenë edhe ju, e keni prezentuar dy pako, pako një dhe pako në dy, a pritet që pako dy të funksionalizohet gjatë kësaj faze, apo mbetet që në qeveri nashme të implementohet përshkak edhe kërkesës e bizneseve që ti kanë funksion këto dy pako që të realizojnë më mirë aktivitetin e tyre të bizneseve? Pakoja parë fiskale ka hirë fuqime në shtator 2015. Dhe efektet e saj tani më dijen janë qindra miliona investime të reja që kanë ndodhur në ekonomi dhe tyra shtesë për buxhetin e shtetit. Pakun e dytë fiskale kemi aprovuar në qeveri para 3 javë tani. Janë 22 masa që përfundimisht e përmirësojnë ambientin për biznes Kosovë dhe e bëjnë konkurrentët krahasueshëm me ato të vendeve që kanë ambientet më të mira për zhvillimin e biznesin, kuadrët atyre 22 masave janë diku rreth 5 ose 6 masa që involvojnë ndryshim të ligjeve të ndryshme. Masa tjera janë ozime administrative, regulore të ndryshme, ose vendime që i nxjerrin agjensit të ndryshme, ministrit të ndryshme, ose drejt për drejt qeveria. Sa po është apërvu pakoja 2 fiskale në qeveri, ne kem themelu grupët punuese, kuadrët Ministrisë Financave, sepse shumica e masave bin brenda Ministrisë Financave. Dhe grupët punuese kanë fillu punën, besoj që në fazën më të shkurt, ozimet rregullore të ndryshme do të procedohen për aprovim në kabinetet e ministrave për kac ose do të dërgohen në qeveri për aprovim. Dhe në njëtin kohë do bëhen gati edhe projekt ligjet, amandamentet e projekt ligjeve, e ligjeve të ndryshme që duhet të aprovojnë në kuvendin e Kosovës, dhe sa po që kuvendit tjetë funksional, ato presë që qeveria ashme të i dorëzoj, sepse pavarësisht qeverisë ashme në qëfar përbërje do jetë, unë besoj që kjo është në të mirën e biznesit, në mirën e qytetarve, të investimeve vendore dhe do implementohet plasisht. Pyetja ime e fundit, po kthehemi tek lidhja demokratike e Kosovës. E kemi pas situatën në zgjedhjet e parakoshme që lidhja demokratike e Kosovës, pavarësisht se bëri koalicion me AKR-n Alternativën, rezultoi të jetë e treta me radhë. A i nevojitet lidhjes demokratike të Kosovës pas këtij rezultati reformimi i saj, sepse kemi parë edhe nga aktorët të lidhjes demokratike të Kosovës që e kërkojnë një gjë të tillë, që të ndonë brenda LDK-s që të zavancuan figurat e vjetra me figurat të reja. Tash, këto që bëthoni jenë më shumë vlerësimet të individve të caktuar, lidhja demokratike është partia më e hapur dhe më demokratike në Kosovë. 27 vjetë është partia. Diskutimet që bëhen brenda forumeve të lidhjes demokratike, qoftë kryesi, në këshillë përgjithshëm,
në përdeg, janë plotësisht të hapur dhe diskutohen gjithandej edhe nga analistët, edhe nga gazetarët, edhe nga shoqëria civile, edhe nga zyrtarët e LDK-s që nuk e keni për parti tjera. Ju si gazetarë thjesht nuk unë jemi bindur që ju nuk dini çfarë ndodh prapa perdeve në parti tjera, në PDK-t asam ose në vetvendosje. Nuk flitet as për reformë, as për ndryshim, sepse në masë madhe nuk janë ende parti, nuk kanë evolu sa duhet, nuk kanë maturu sa duhet për qenë parti të standardeve evropiane. Ne jemi e vetmja parti si lidhe demokratike, që jemi antarë të partive populore evropiane. Dhe kjo në kupton që si parti ne kemi struktura që janë, që zgjedhen në mënyrë demokratike, që funksionojnë në mënyrë demokratike, që janë të hapura ndaj kritikave, sugjerimeve e tjera tjera. Ne jemi vazhdimisht në reformë. Çdo vit, çdo moment ka ardhur treja në LDK. Caktim të njerëzve në për pozita të ndryshme. Shënjë ta zëmë herën e fundit çfarë ka ndodhur. Në listën e LDK-s keni pa njerëz tri të ardhur nga shoqëria civile, nga fusha akademike. Unë i kam prirë listës së LDK-s, kryetari i LDK-s ka marrë një hap të jashtëzakonshëm që e ka hapur komplet LDK-n për ardhje të reja, është rrequr vetë komplet nga lista, ka vendosur një person tjetër që t'i pri listës, nëpër komuna kemi pas kandidat që më herë nuk kanë qenë në listën e LDK-s. Pra kjo është reforma që vazhdimisht ndodhë në LDK. Tash do shi një reformën tjetër të kandidat për kryetar të komunave, të bars listave për asamblejt komunale, të përberja listave për asamblejt komunale në gjitha komunat. Kjo është LDK-a që vazhdimisht evolon, reformohet. Është proces konstant të reformës që nuk është rasti me partitë e tjera, sepse keni njëtit njerëz tash 15 vite, 20 vite, në për partitë e ndryshme, ose ke parti që në fakt formalisht e ndron kryetarin e partisë, po kryetari efektiv i partisë është po ai që ka qenë, me struktura që nuk janë fare demokratike. Dhe këto besoj duhet ta kenë qartë qytetarët e vendit, sepse modeli i qeverisjes në parti bazohet nëse në institucione, ashtu si e ka strukturën qeverisë dhe modelin e qeverisë në parti brenda strukturave të saj. Ai model bartet edhe nesër në institucion. Ju keni pasë si qeveris lidhja demokratikë dhe si qeverisin partite e tjera. Faleminderit zotri Hotej për intervistën dhe për mundësinë që na dhat. Shikues të nderuar, këtu e patëm edhe shefin e grupit të parlamentar të LEOS, të koalicionit LEOS, zotri Abdullah Hotin, një herët edhe kandidat për kryeministën nga ky koalicion, me cilin realizum një intervistë dhe mbetemi në kontakt në intervistat e radhës. Faleminderit.